në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Kujdes me simptomat e varianti Delta nuk i ka si Covid-i, mjekët këshilojnë që Varianti indian që tani po quet Delta ka ndryshuar shenjate e dritanishme të Covid-it, pasja i më shumë po shfaqet si një rufe e zakonshme, Dridhjet, umbja e oreksit, dhimbja e kokës dhe dhimbje të muskëve janë shenja të covid të ri. Simptomat më të rëndësishme të COVID-19 që di e shindë derivon janë kolle vazhdueshme, temperature lartë, umbje ose ndryshimi në hatjes apo shies. Mjekët këshillojnë që të bëhet kujdes pasi këto shenja janë duke unë gataruar shumë eftohjen dhe me gripin e zakonshëm në këto periudhë kur ne qëndrojme dhe jashtë ose pranajrit të kondicionuar. Shefi urgjensës kumtare mjekësore Shkënder Brataj ka thënë se delta shfaqet kur ka infekcion. Si pas ti, vakcinimi edhe ndaj këti varianti funksionon shumë mirë që të mos kemi rastet e rënda në spital apo humbje jetë. Këtë e të regoj qartë Britania e madhe e cila pavërstisht infektimeve nga delta nuk u gjunjëzuar nga humbjet e jetëve dhe nga shtrimet, pasi ka kryer shumë vaksinime ndërsa në Rusi, ku fushata e vaksinimit ka qenë me ritme shumë të ulta, infektimet nga Delta, që janë të njëjta si në Angli në shifra, po shkaktojnë shumë vdekje. Delta është një nga mutacionet që pësoi SARS-CoV-2. Ky variant ka inkubacionin më të vogël se varianti Alfa dhe përhapet shumë më shpejt. Vlerësohet se është rreth 60% më infektues se sa varianti Alfa, i ashtu quajtur varianti Kent në Angli përkthyer në terma të thjeshtë, nëse në një mjedis të caktuar priten 10 infeksione me variantin alfa, me variantin delta priten 16. 10. Si do qoftë studimet e para laboratorike dhe më vonë studimet e popullatës, të reguan se vaksinat janë ende efektive. Në veçanti, pas dy dozave të AstraZeneca apo Pfizer, mbrojtja nda e reziku të shtrimit në spital, pra së mundjesë rëndë është mëj madhe se 90%. Si do qoftë, një gjitja ndodhë kur virusi bie në kontakt me traktin ton të frymarjes, përdorimi maskës dhe respektimi distancës mbron në mënyrë efektive kundë këti virusi, për më tepër reziku më i madhësh për hapja e timi dis njerëzve të cilët që nuk janë vaksinuar ose vaksinuar me vetëm një dozë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.